Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Plotësohen vakancat për prokuror nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe SPAK. Lajmi është konfirmuar nga Ministri i Drejtësisë Sulci Manja gjatë një takimi me institucionet e drejtësisë dhe partnerët ndërkombëtar. Takimi u zhvillua në kuadër të zbatimit të strategjisë ndërsektoriale të drejtësisë 2024-2030 dhe në vazhdon e përpjekjeve për përmirësimin e sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Ministri i Drejtësisë nënvizoi gjithashtu sfidat e mbetura dhe nevojën për koordinim të ngushtë në procesin e integrimit evropian, që vazhdon të jetë prioriteti kryesor i qeverisë shqiptare. Janë hapur negociatat për 24 kapituj dhe presim që vjeshta të na gjejë me të tjerë kapituj të hapur. Ndaj kjo strategji ndërsektoriale përfaqëson një angazhim të qartë për të ndërtuar një sistem drejtësie të pavarur, efikas dhe të besueshëm në përputhje me standardet dhe me angazhimet tona me Bashkimin Evropian. Qeveria shqiptare rishikon buxhetin. Këshilli i Ministrave rialokon 118 milion euro fonde. Sipas Ministrisë së Financave, ky rishikim vjen pas analizës së ecurisë së projekteve gjatë 5 mujorit të parë dhe synon përdorimin e fondeve publike në mbështetje të sektorëve prioritar dhe nxitjes investimeve publike. Fondet do të shpërndahen për rialokim të kursimeve të evidentuara në masën 5.6 miliard lekë, me qëllim për të siguruar forcimin e sigurisë digjitale dhe mbështetjen e rritjes ekonomike të qëndrueshme përmes përmirësimit të infrastrukturës kombëtare. Krahas asaj është miratuar një skemë re e garancisë sovrane për sektorin e bujqësisë me një vlerë për rreth 3 miliard lekësh. Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta kërkoi zëvendësim të masës së sigurisë arrest me burg, caktuar nga gjykata e posaçme në tetor të vitit kaluar. Mbrojtja e Metës konfirmoi se ka dorëzuar të njëjtë kërkesën për verifikim kushtesh dhe zëvendësim të masës së sigurisë nga arrest të burg në një masë tjetër më të butë. Në argumentet e mbrojtjes pretendonte se në rastin e Metës janë shkelur afate duke kaluar 8 muaj dhe në asnjë rast nuk është paraqitur nga SPAK informacion 2 mujor mbi çështjen. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Dështonte përpjekja e 31 për konstituimin e Kuvendit Kosovës. Sërish deputetët nuk kanë votuar për komisionin i cili do të mundsonte votim të fshehtë të kandidates për kryetare të Kuvendit Albulena Axhiu. Ndonse në seancë ishin 87 deputet, në votim morën pjesë vetëm 47, të cilët ishin pro komisionit, por që pjesa tjetër e deputetëve nuk morën pjesë në votim, duke mos pasur quorum për vendimarrje. Seanca e radhës është caktuar për në 15 qershor në orën 11. Kandidati e vetme për kryetare e Kuvendit Kosovës, Albulena Axhiu, është kundër propozimit të LDK-s për qeveri të unitetit kombëtar. Deputetja vetëvendosjes ka quajtur absurde edhe idenë që LDK-ja nuk mund të formojë një qeveri pa përfshirjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Deputeti Lëvizjes Vetëvendosje, Artana Brashi, kritikoi opozitën pas dështimit të radhës të seancës plenare, duke i quajtur këtë si vazhdim të bllokadës politike. Brashi shtoi se nuk ka qenë asnjëherë problem emri Albulena Axhiut, ndërsa ju shpreh habitur që lideri i LDK-s Lumir Abdigjiku pret pajtim për çështje të mëdha kur nuk ka gatishmëri as për ngritjen e një komisioni me votim të fshehtë. Nuk e kuptojmë ne arsyen e propozimit të një lloj qeverie të unitetit. Zakonisht, me njohuritë tona, propozimet e tilla për qeveri të unitetit bëhen në situata të jashtëzakonshme, kur ka ndonjë rrezik të madh për vendin ton e ai rrezik qoftë i jashtëm apo i brendshëm kërkon një veprim të tillë. Pas dështimit të seancës së radhës konstituive, LDK-ja kujtoi se është e vetmja që ofron zgjidhje për daljen nga kriza. Deputeti Ekrem Hysseni tha se kjo forcë politike e sheh me shqetësim këtë situatë krijuar në Kuvendin e Kosovës. Meqense është propozimi i vetëm deri tani, nuk kemi pas një propozim tjetër ose edhe një aktivitet më të vogël politik që dilet nga kjo krizë, ne e vlerësojmë që është një plan jashtëzakonisht i menduar mirë që dilet nga kjo krizë dhe përgjegjësitë i marrin të gjithë konform fuqisë politike që kanë. Ishte Ekrem Hysseni nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës ju bashkua kritikave. Sekretarja e përgjithshme Vlora Çitaku tha se nuk ka fjalë shqip që përshkruan absurditetin e situatës krijuar në Kuvendin e Kosovës. Kemi pa tash disa muaj një shpërfaqje të shkallës së lartë të papërgjegjësisë dhe mungesës së ndjeshmërisë në raport me qytetarin që na ka votuar këtu për t'u zgjidhur problemet atyre. Tash e disa muaj ne flasim për brengat e politikanëve, jo për hallet e qytetarëve. Edhe njëherë bëjmë thirrje për reflektim. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.